Në Shqipëri u bën të kampionati hedhjes nga trampolina në pishin, me sa më pak ku ishim, ledhe aty nga gjithë bota, më dhe më thonë, shqiptar, kinez, amerikan, gjerman, nga gjithë më po, pesë shema e punit ishte amerikani, italiani, gjermani, greku dhe shqiptar. E mi hidhët amerikani i pari nga këta pesë, të tunë du 2 metër ujtët. E mirë, hidhët e 2 metër ujtë, tani italiane, të tunë kanë bo shumë gjora, më të më dhaja se ka ishtë të tunë, të të hidhë me 1 metër ujtë. E mirë, më, këshu, me 1 metër hidhët e dhe vdes, nuk shpëton. O, tani ze frike, se sa më pak ujtë dhe të vdisni. E, thotë, Greku, thotë, do hidhë mund, thotë, me 20 cm ujtë. Hidhët e dhe Greku vdes e dhaja, 3 vetë vdishët. O, thonë ta si ka mundësi tani, kanë gjellë edhe 2 vetë të shithët, se si do e zgjedhin. E, shqiptari, bërtet një shqiptari, një nga tura, thotë, shqiptari hidhët, thotë, vëtë me një peshqirë tankë. O, gjithuar trokitje, ku shosh kjo si thakë, e, kur del, njone atje, ku shqiptari që do hidhët, asë një më qifët edhe shqiptari, e, bo del njone aty apër, thotë, jam shumë kurios ta shikoj se si duket pishina atje, thotë, e, kur s'ka ujtët një peshqiri lagë. E, mirë më, afrohet kjo, edhe, e shtyn shokët aty edhe hidhët kjo bjen me nërë me thonë me bëth në peshqiri aty, po nuk vdes. U, gjithë botën kom, intervista këti, gjitha te, gjithë televizionet botërore, më, e thonë, po, zotri, thotë, si e kini emrin, e thotë, e kam pak vështirë emrin, thotë, po, unë nuk isha as konkurent, thotë, nuk e di si e gjitha vetën aty, jo, në thonë emrin, e mirë, thotë, unë emrin tim, thotë, e kam nocë, ka edhi, u, gjithë këshu, më, e mirë, e, një gazetar, shqiptari, thotë, tani, thotë, të ndjojmë se qatë dhe thot kampioni i botës Noc ka hedhi. Unë se kisha men mu e hedhë thot, po nonën gopaj si më hedhi.